Në kuadër të projektit një fidan më shumë, sot edhe fëmijët e çerdheve të Gosivanit kanë mbjellur lule dhe fara lulesh. Këtë vit ata mbollon 30 lule gjithsej në oborrin e çerdhes, afërsisht sa vitin e kaluar. Ky aksion ka për qëllim që të mësoj fëmijët me mënyrën e mbjelljes së një luleje, por njëkohësisht edhe për një ambient më të pastër. Arita Emini, edukatore, tha se çdo vit gjatë stinës së pranverës organizohen nga ana e çerdhes më shumë aktivitete me fëmijët në natyrë. Sot me fëmijët mbjellëm lule, mbjellëm disa fara të lules në lidhje me projektin Një Filis Plus. Fëmijët u njoftuan në lidhje me këtë projekt, pas se si mbjellet lulja, se duhet të ujitet, të ruhet natyra. Të gëzuar dhe të lumtur me duart e tyre të arta dhe mendimin e edukatoreve, fëmijët mbollën lule dhe njëkohësisht lulet e sapo mbjellura i ujitën. Ne mbjellim lule. Çka ju vendoset pastaj luleve? I ujitëm dhe i bëm edhe. Pse i mbjollët sot të lule? Cila është? Se nuk rrite. Ne sot i mbjollëm që natyra të zbukurohet. Se natyra të zbukurohet. Partner të projektit, një fidan më shumë janë në Ministritë e Arsimit dhe Shkencës, Punës dhe Politikës Sociale, Bashkësia e Njësive të Veçeverisjes Lokale dhe Pyjet e Maqedonisë.